Në shëngjin e njojnë të gjithë, i edukuar dhe i qeshur, Firua Ahman e gjen çdo ditë në plazh, jo për pushime, por për punë. I akomoduar në këtë zonë prej shtatorit të vitit 2021, refugjati afgan me profesion ekonomist, për të dytin vit radhazi po punon në një stacion plazhi privat. Për MCN ai tregon jetesën në vendin ton dhe planin e afërt për t'u larguar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës me bashkëshorten dhe dy fëmijët. My name is Firuz. Unë quhem Firua dhe prej gati 2 vitesh jam vendosur këtu në Shëngjin, kur Kabuli u pushtua nga talebanët. Këtu në Shqipëri ndihem shumë mirë dhe jam socializuar shumë shpejt. Kjo dhe fal mikpritjes shqiptare. Kishim shpresë që do të iknim në SBA brenda pak muajsh, por kjo nuk ndodhi dhe unë vendosa që të punsohem. Për 2 ditë në vit punoj këtu tek plazhi dhe jam shumë i kënaqur. Jam mësuar shumë shpejt me punën dhe po kaloj shumë mirë, pasi dhe pushuesit dhe pronari janë shumë miqësor, më mbajnë afër. Firua Ahman na tregon se paga që ai merr është e mjaftueshme, pasi shpenzimet për fjetje dhe ushqime i ka të mbuluara nga punëdhënësi. Në fillim ka hasur në vështirësi për komunikimin, por tashmë ka mësuar disa fjalë shqip. 450. Paguajm 450.000 lekë në muaj, ndërsa në Afganistan kam qenë paguar 800 euro, sepse isha në profesionin tim normalisht, por dhe këtu nuk është keq. Në fillim ishte problem gjua, por tani kam mësuar disa fjalë shqip dhe arrit të komunikoj me njerëzit. Edhe këtu është shumë mirë, por të ardhmen e shohim në SBA dhe shpresoj të largohem bashkë me familjen brenda 2 muajve. Edhe pushuesit tregojnë se janë miqësuar me shtetasin afgan, i cili sipas tyre sillet mjaft mirë dhe është shumë i vëmendshëm në punën që bën. Ky është një njeri shumë i mirë dhe ka vlera më të mëdha se një shqiptar që mund të jetë këtu me shërbim tek çadrat. Komunikojmë për shembull, burri di anglisht, fol anglisht, komunikoj edhe shqip me ne, di një shqipe mesatare. Ky është djalë shumë i mirë, unë që 2 vjet vi këtu. Edhe sillet aq mirë ky. Sjellit e mira i ka. Rreth 500 refugjat afgan ndodhen aktualisht në Shëngjin. Disa prej tyre janë punësuar, për aq kohë sa të përgatiten dokumentat e tyre për të udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo vendeve të tjera.